fushat tu, kryetare? Pse nuk flet asnjë grua? Po le që kanë dëshmuar fushat, unë po them se s'u çu asnjë këtu të flasin. Në të gjitha njësitë e tjera, gratë flisin, burrat dëgjonin. Këtu burrat flasin, gratë dëgjojnë. Çfarë ndodh këtu? Jemi çik kësaj zonjës buzëqeshur këtu. I nderuar kryeministri i vendit tim, unë vi nga një parti opozitare, po. Nga çfarë partie vjen? Nga Partia e Lirisë, ish kryetare grue për gjithë Shqipërinë në vitin e kaluar, në zgjedhjet e fundit kam mbështetur zotin Gonxha. Quhe Mada Demira, Esmeralda Demira, më fali, një pjesë edhe m'njohin sepse dikur kam punuar, kam qenë pjesë e pushtetit vendor, kështu që një pjesë dhe njoh. Vi për të parë këtu në Kashar, kështu që prandaj dhe s'po merrja fjalën. Jam dhe pak e emocionuar sepse ju dëgjoj dhe ju shikoj për të parë. Nuk besoj se është e tepruar të them që më pëlqen mënyra se si i qaseni të gjithëve, sepse megjithëse ka pak gra dhe vajza dhe doni që të flisnin gra dhe vajzat, unë mund them që do shtohemi numër, sepse juve keni bërë një deklaratë më pas, nuk u keni thënë presim edhe opozitarët dhe i ftojmë. Kështu që besoj do shtohemi pak. Unë falenderoj. Unë mendoj që potenciali më i madh, e them seriozisht, që i pashfrytzuar janë gratë, sepse 33% gra janë shumë pak. Dua t'ju them që është, besoj unë, me shumë rëndësi për çdo njëri nga ne që unë e konsideroj çdo asamble orkestrën drejtuese të çdo territori dhe forcën udhëheqëse të çdo territori. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme që të paktën çdo kryetar organizate të jetë i vetëdijshëm për disa gjëra që janë përtej personales dhe përtej asaj komunitares, po që janë për të gjithë. Pse po i them këto? Sepse unë dua që të gjithë ta keni shumë parasysh se në çfarë kohë jetojmë ne sot. Është hera e parë, po gjetet një herë tjetër, ata që kanë pasion historinë ma tregoni dhe mua. Po është hera e parë që shqiptarëve ju buzëqesh fati. Sepse është hera e parë që të gjitha fuqitë e mëdha shqiptarët i kanë me vete në kuptimin konkret, jo me llafe. Se asnjëherë ne nuk kemi pas kaq konkrete mundësinë që të bëhemi përfundimisht pjesë e klubit evropian. Ajo që duhet me pas qartë është që nuk është një derë e hapur për gjithmonë. Është një derë që mund të mbyllet. Dhe ky është një moment që nuk mund të humbitet për asnjë arsye në botë. Është diçka e pa imagjinueshme. Nuk e ka bërë dhe ma thonë her pas here miqt në Europë, nuk e kemi parë kur, nuk e kemi parë në asnjë vend dhe me asnjë vend këtë që shohim me ju që vinë ca tuajt dhe nuk lën gjë pa thënë që ky proces të mos ndodhi. Nuk asnjë. Luftë politike ka edhe ka edhe në shumë vende tjera. Nuk ja kanë bërë kur maqedonesve këtë punë. Kur? Që të shkojnë atje të thonë, shiko se atje ata në asnjë mënyrë s'duhet lejuar se është tmerr, është këtë, nuk e kanë bërë. Por ne kësaj s'kemi që bërë. Nuk kemi çaj bëjmë ne, disa të paudhëve që nuk e kanë fare idenë se me qa meren. Se qarë gjëje po tentojnë të dëmtojnë një moment ku fati, historia, po i buzëqesh shqiptarëve, që si ka buzëqesh në herë me thënë drejtë. Është diçka madhështore dhe është gjëja më e jashtëzakonshme që ne mund të bëjmë
për fëmijët tanë. Ndërkohë që e kundërta është gjëja më dramatike. S'po them tragjike, se jeta vazhdon, por më dramatike që ne mos t'ja dalim dot, dhe sepse nëse ajo derë mbyllet, do duhen vite që të hapet prapë. Vetdia e kësaj është shumë e rëndësishme për atë që kemi në jetën e përditshme me njerëzit në kafe, me njerëzit në punë, me njerëzit në rrugë. Është shumë e rëndësishme. Ndryshon gjithçka. Isha me ca student, edhe atë po I thosha, ti sot të duket sikur je europian se ikën pa vizë, shkon në ku dush ti. Po në momentin kur ti zbret nga avioni, ti nuk je europian më atje. Ti je I huaj. Ndërkohë që duke hyrë aty, duke u bërë Shqipëria vend antar I Bashkimit Evropian, ti je vendas në çdo qytet të Bashkimit Evropian ku ti zbret. Pse je vendas? Pavarësisht se ti nuk flet portugalisht. Mund mos dish as anglisht. Po ti je vendas sepse nëse do shkosh të regjistrohesh në universitet në Lisbon, ty nuk do të thonë, shiko, si I huaj ti do pagush 10 fishin e vendasve. Jo. Ti do hysh dhe nuk do pagush as 1 euro më shumë se sa ata që janë vendas aty, sepse konsiderohesh vendas I Bashkimit Evropian. Dhe do t'i bësh studimet si vendas, jo si huaj. Sot ti je student I huaj. Nëse ti do kesh nevojë të shkosh të marrësh shërbimin shëndetësor, ti sot nuk e merr dot si vendas, ti do shkosh do pagush qimen dhe kokës atje. Por nëse je antar I Bashkimit Evropian dhe ti je shqiptar siç je sot, ti je vendas në çdo derë, të çdo ambulance, të çdo poliklinike, të çdo spitali ku do futesh, do nxjerrësh pasaportën, Bashkimi Evropian, ti je vendas. Dhe kjo vlen për gjitha. Ti sot ikën pa vizë. Por në momentin kur ti shkon për të kërku punë, ti je ilegal. Dhe o do bësh I punë të zezë, o do të thonë ik ktheu. Apo ja. Po e flisja këtë gjë me ata për duke e pa hikmen jashtë. Por po ta kthejmë nga çfarë I vjen Shqipërisë, është e jashtëzakonshme në të gjitha drejtimet. Domethënë, financimet për të bërë këto punët që qajmë ne hallin këtu, shumë fishohen. Sepse kur hyn një antar I ri atje, ati antari të ri është si një që vjen nga larg në shtëpi, gjithë shtëpia I jep mundësinë që të rregullohet I herë me punë, me gjitha, dhe vendet e reja mbështeten nga gjithë familja europiane me para, me investime, me programe, me asistencë e tjerë, që të forcohen. Derisa vjen momenti që bëhen pastaj që kontribuojnë dhe nuk marrin. Tani kjo është e jashtëzakonshme. Dhe për ta mbyllur, harrojeni të gjitha këto, më e rëndësishmja është që vetëm atje fati I secilit është I lidhur me veten e vet dhe liritë e drejta e secilit janë të garantuara nga institucionet. Shumë faleminderit.